أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Të ndëruar xhamatli, jemi ndal me surën 103 me radhë të Kur'anit, e cila është nga surët në përfundim të surëve të Kur'anit, të cilat sure ndahen në gjuzin e fundit, gjuzi amme, të cilën e quajnë disa prej ulemave. Kjo surë të cilën jemi ndal sot është surja me 3 ajete. Surja me 3 ajete. Një ndër surët më të shkurta të Kur'anit. Në pak apo më shumë me surën Inna a'tainaka al-Kauthar, cila më e gjatë apo cila më e shkurt. Dy surët i kanë nga 3 ajete. Por se kjo surë me cilën u ndalëm sot, se na e dim dhe e mësojnë kur jemi të vegjël, dhe shumica e muslimanëve kur e mësojnë fillet e para të mësimeve të sure, e mësojnë edhe këtë sure. Por kjo sure nuk është ashtu si çdo nga shkurtesat e ajeteve që ka i ka. Është sure e madhe, për të cilën dietarët e muslimanëve që 1200 apo 1000 vite dikon e përcjellin një fjalë të një imamit të madh muslimanëve, një nga 4 imamët e muslimanëve, Imam Shafi'i, i cili kur ka lexuar këtë sure dhe ka medituar këtë sure dhe ka nxjerr dobit nga kjo sure, ka dalë me një fjalë si rregull, simbolik kësaj sureje. Çka ka thënë? Lau ma anzala Allahu, sigur Allahu mos të kish zbrit njerëzve, ma e men, pika e parë që duhet ty me e ditë çfarë konsiderate kjo sure. Wal asri, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Shiko sa e shkurt është. Ka thënë Imam Shafi'i rahimahullah, sigur Allahu mos kish zbrit as një sure, veç që këta do t'ju kish mjaftuaj njerëzimit dhe do t'i shqen argument kundër tëre, pra kundër ati cili s'punon me këtë sure, veç me këtë sure. Nga se këtë sure Allahu Gjelle Gjelalu i ka mbledh këtë kapitalet e njeriut, duke fillu nga e para. Kapitali më i madh i njeriut cili e njerëzit sot për shembull kapital, si tani e kapital menja i shkon dihet te parat. Sa ki kapital? Apo sa ki kapital në kuptimin sa pare i kije. Por sa Allahu Gjellewala ka një kapital tjetër që e ka thonë insanit, ma i lefshëm, ma me pesh, ma me rëndësi sa ato pare që ka na i numrojna. Andaj Allahu Gjellewala do të vjen surja e radhë, shka do të vjen humeze, Allah e përmen në formë në nëqmuse, edhe dhe i gjema amalen u addede, Allah e në nëshmon atë sken ku njeri mlidh pare dhe i numron. Shikoj, ka përmen Allah edhe një detalj, i numron, addede. Këni pa atë knatësien kër i numron njeri, ka 20 herë dikush i numron. Knaos në thot. Pse? Sepse e ka të lidh zemrën e ti me pare, dhe ka haru Zotin i cili jep pare, dhe a i merë dhe a i jep, gjelle fi ula. Andaj, kapitali më i madh, futen sinonimin e fjalorit tanë, kapital, të Allahu do me thanë, me mbush zamanin, kohën tane, dit dhe nat, me qka? Me pun të cilan e klasin Allahu Gjelle Gjelalu, me plëcu farzët dhe me shmang harameve. Andaj kapital Allahu e qunë kohën. E dyta prej mësimeve qka i kanë zirë djetarë të koha, të rëndësia kohës, unë përmende se djetarë janë zhënu gjanë e gatë
Dhe puna e kohës, se s'kemi mundësi në khutbe apo në kësi ligjëratë e cila është e karakterit shkurt, me i shpjeguar detalet e shumë dhe cilën nga përmend dietar, por disa dobi të shkurtra. Asr, disa prej dietarëve kanë thonë këtë ajet asr është namazi i kindis. Namazi i kindis. Për disa prej arsyeve. Arsyeja e parë është se namazi i kindis është namazi i fundit i ditës. Namazi i fundit i ditës. E njeri kur e ban llogarinë e punës vet, mas i kindia e keni pa këtë shkojnë nga shtëpia. Madje edhe në këto menaxhimin e punës administrative në këto kohra që neve po jetojmë, dikun nga koha e kindis njerëzit shkojnë nëpër shtëpia. Pra fundi i ditës është i kindia. Andaj shumë për djetarëve thanë, këtu Allahu është betu namazin e kindis në kuptimin e përfundimit kohës. Nëse në hadith ka thonë sallallahu aleyhi sallam, kujti humb i kindia, ma e men këtë hadith, kujti humb i kindia është sikur me ju pas humb ketë pasuria edhe kretë familja e tina. Ketë pasuria që e kam ledh, para më në njëri kam ledh 50 vjetë pare, kapital, dhe për njëherë njëni ja merë, i humbin. A është dështimi madhë? Dështimi madhë. E pejgamberi alayhi salatu sallam këtë hadith dhe me këtë tefsir të ulemave kanë dalë dietarët në rëndësinë e betimit në këtë ajet, kanë thënë, nëse njeriu jeton tankohen, munohet, ne e kalum një ajet më herët, ku Allahu xhelal çka tha, ja ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. O ti insan, ti tu lodh, na e dina këta, ti tu lodh. Edhe ai shka doneta tu lodh. Ana ata shka nëna la më shumë lodhën. Zin shka me bë. Tras kapit janë. Çka tha Allahu xhelala? Ti je tu punu, na e dim. Je tu lodh, na e dim. Ama ma e men, pse je tu lodh vetëm, nuk o kjo vlerë. Vlera në qka i tu lodh, ila rabbike famulaqi, i tu shku të Zoti jot, ki me taku Zotin. A ka ma dështim? Ta shledhe hadithin, kujti humbi qinia, përfundimi i ditës, Allahu betohet 100 dijen. Qka dalë me rezultat? Një njëri jeton 60 vjetë, me dhimbjet e kësa jete, me problemet e kësa jete, me të lashet e kësa jete, furnizimi, kërkimi riskut, ekstumerat, evladi, problemet, ekstumerat, dhe në fund, Allahu në rujt, dhe në fund, hinë gjenem, dhe kjo nuk ka hinë gjenem, që ku na po filozofojnë, shumica kanë me hinë gjenem. Shumica njerëzve Allahu xhelala thot, shumica njerëzve sa dush epizor zbana të mirë. Sa dush epizor. Pejgamberi sa më nuk ketë njerëzit më bë. Allahu xhelala i zbiti ajetet, thot nalu. Na ket Kur'an e kena zbitur udhzim, ama jo për këtë. Shumica njerëzve kanë me jashtë rrugës. E tani dil, një njeri jeton 60 vjet, 70 vjet, raskapitet të punu, raskapitet në lodhje, edhe në fund hinë xhenem. A ka fituar çka njeri diçka? Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, do të sjellin një njeri ditën e kiametit, i cili njeri ju kanë ma i knastin këtë dunja, en'am ar-rajul, njeri cili këtë mirat i ka pas, kur gjasi ka munguar, që ka sot plot dunja, kur gjasi mungon ati, s'ka problema, s'ka të lashe ai ka veç me ditë sot ku ka me shfrenu ditën, ku ka me zbavit vetën. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, fa yuqmasu khamsa fi an-nar. Shiko, tha pejgamberi sa, e Allahu i thot me laqeve, veç ti në nxarë me nxërë në minjarë, veç ti në nxërë me nxërë në minjarë, mëse lini aty, veç ti në nxërë, ghamë se i thojnë, veç të ta prejke edhe dale, edhe del, njërë, veç e prejke gjenemin, edhe i thot Allahu gjellë gjelaluhu, a ke pa mirë në jërë ti, a je knasë në jërë, a ke dalë ti mushatit në jërë, a ke pa khajrë dhe njërë, qka thotaj? Mara ejtu khajrën katë, kur khajrë s'kum ba? Kur hajtë s'kum ba? O këtë jetën shka e ka zbavit, shka o knaq, me një të hirë në gjenem përfundon. Wal asri, pas shakohen, dhe Allahu gjellu ala. Ma e men, sa të dush knaqu, vallahi një shlumen varë, këtë kimi haruhe. Tamam të shlojnë varë vetë, me qefin edhe ta futin atë tonë, edhe ato kilogram dhe mbityje, këtë lezetë dhe knacit i kimi haruhe. Dhe nga ana tjetër, besimtari, tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, kjo koha, që kjo koha që ka na e na të shfrytzuar, tha pejgamberi sallam, e bi njerin më të raskapit, më fukaran këtë dunja.
S'ka pa aj ma khajr, kur ketë i loth të konë, ketë pa komoditet të konë. Edhe i thotë Allahu Gjelle Gjelalu, fut në gjennet veç pak, edhe në gjennet musliminat veç në edhe në gjennet. Edhe e pyjtë Allahu Gjelle Gjelalu, hel ra'ejtë bu'sen kat, a ke pa keq ti najher? Kjo a ke pa keq najher, për ku atë vetë? Në dunja. A je lodhë beti najher? A i realisht të lodhë ku ta këshirë në dunja o raskapit të punue? Qa thot? S'kum pa keq kur o zot. Një të hyrë në gjennet ja ka haru këtë lodhësia. Kjo është dunjaja. Andaj të ka tha pejgamberi alayhi salatu selam, të gjithë njerëzit, kullu nnas yaghdu, dalin sabah, njani e shed shpirtin, njani e blen shpirtin. Maje men, sa të dush knaqu, nëse si në rrugt Allahu Gjeli Gjelalu, me një të hime në gjenem harot kejt. Dhe sa të dush raskapitu, mos tu ju jam të lodhë në rrugt Allahu, unë e po falna, që unë e po baj mirë, ti për veti e kije. In ahsentum li enfusikum, dhe të Allahu Gjeli Sura Isra, nëse ju bani mirë, për ka një të bo, për kojshien, për veti e të bo. Wa in asatum fa alejha, si të bani keq e këtini kundër vetës. Andaj, mesazhi i dit i kësaj sure është cila? Se ky kapital që e kena në këtë dunja, pak me dhanë mund, me shfrytëzue, këta lodhet nëse jenë rrugë drejt harohen. Dhe Allahu na ruaj, mazallah, me adh Allah, Allahu na ruaj. Me ba mos me shfrytëzu rrugt Allahut, në rizallëk të Allahut, po me shfrenu e epshet tona, mu zbavit qisht na tekët neve. Wallahi me një të hirë në gjenem këtë harohen. Në elusë Allahu në gjellë gjelaluhu, që Allahu të barek e vëtala të mundëson me shvizu kohën tonë. E në të mundëson Allahu të barek e vëtala gjdo mëngjes e gjdo mramje ta shvizojna në rrugën të sinën e donë Allahu të barek e vëtala. Elusë Allahu të barek e vëtala ku do që kemi ndo një lajthitje, Allahu të në drejton. Elusë Allahu të barek e vëtala që zemra tonë Allahu ndaj vetëm atina të nënshtronë. Elusë Allahu të barek e vëtala që Zotë i Gjellë Gjellalu musliman në Kur'an t'i vetë dyson. Elusë Allahu të barek e vëtala që Allahu Gjellë Gjellalu musliman kujtë që në Allahu t'i ndihmon, fukarat, skamnorët, Allahu t'i mbulon. Elusë Allahu të barek e vëtala që Zotë i Gjellë Gjellalu të gjithve me iman shpirtin në e përfundon. E kulu qavli hadha wa astaghfirullahe li wa lakum fastaghfiruhu innehu hu l'gafur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة.